Mirëmbrëma, këto janë lajmet orës 20, ja dhe kryetitujt. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e kanë përjashtuar si plan korrigjimin e kufive Kosovë-Serbi, ndërkohë në fund të javës një zyrtar i lartë amerikan do t'ju kërkoj kosovarëve pezullimin e taksës. Liderët institucional e Partia të Kosovës janë shprehur kundër ndryshimit të kufive, krye parlamentari Kadri Veseli, kryeminist Ramush Haradinaj dhe kreu LTK-s Isa Mustafa shprehën këtë qëndrim që ditës sotme. Një ditë para se të nisë epopeja UÇK-s, kompleksi memorial në Prekaz nuk ka qenë kurrë në gjendje më të rëndë. Ende nuk ka filluar projekti i restaurimit dhe konservimit. Të gjithë ata që po vojnë dënimin në qendrën korrektuese në Lipjan dhe Smrekonic, u është lejuar që të komunikojnë me të afërmit e tyre nëpërmjet rrjetit social Skype. Ky projekt është testues i cili do të zgjasë 6 muaj. Shqiptarët e Tuzit kremtuan fitoren e shumicës së votave në zgjedhjet e para për këtë komunë të Malit Zi, atyre u duhet vetëm edhe një votë në kuvendin komunal për ta zgjedhur kryetarin shqiptar. E qysh mos me nxon gjumin në dyshekun më të rehatshëm. Një zyrtar i qeverisë amerikane tha sot se administrata e presidentit Donald Trump nuk përjashton mundësinë që në negociatat Kosovë-Serbi të diskutohet edhe për kufit. Por ky burim që foli me kusht anonimiteti këmbgulis se qeveria në Washington nuk po bën presion për diçka të tillë dhe as nuk po e mbështet aktualisht një korrigjim të tyre. Ne nuk kemi vjet kuqe, por as nuk pranojmë në mënyrë blanko gjithçka për të cilën pajtohen palët, tha zyrtari në fjalë. Në një bashkëbisedim me Klan Kosovën për të shtuar se nuk duhet të ketë frikë për të diskutuar edhe për përmirësimin apo korrektim të kufirit ose border adjustment, siç e quajtë ai në anglisht. Madje ky zyrtar tha se shteti i tij nuk e garanton askë se në bisedimin e Kosovë-Serbi nuk do të diskutohet për kufit. E njëjti, duke folur për taksën ndaj mallrave të Serbisë dhe Bosnjës, shtoi se ajo duhet pezullohet sa më parë, ndonse nuk përmend ndonjë afat për këtë gjë. Ne nuk e kemi ndërmend të lëshojmë ndonjë ultimatum, por ne nuk kemi durim deri në infinit, tha ai, duke shtuar se në këtë rast është në pyetje edhe kredibiliteti i shtëpisë së bardhë. Ai shtoi se Amerika nuk kërcënon se do të largohet kufori nëse nuk pezullohet taksa, por tha se njerëzit duhet ta dinë që situata nuk mund të qëndrojë kështu përgjithmonë. Ky zyrtar ka thënë se Washingtoni e refuzon përfshirjen e Moskës në dialogun Kosovë-Serbi, pasi që sipas tij Rusia do të ishte një faktor i panevojshëm që komplikon gjërat. Një version më të gjatë të asaj se çfarë tjetër ka thënë ky zyrtar i lartë i qeverisë amerikane mund ta gjeni në portalin klangosova.tv. Ndërkohë, Dimës, sekretari i Arshëm i Shtetit për Evropë dhe Azi, Filip Riker, u ka bërë thirrje autoritetëve të Kosovës që ta suspendojnë taksën ndaj Serbisë dhe Bosnjës për t'i hapur rrugë dialogu dhe arritjes së marrëveshjes Kosovë-Serbi. Këtë apel amerikan e bëri nga Shkupi, ku po merr pjesë në një seminar dyditor për sigurinë, raportet rajonale dhe zhvillimin ekonomik Ballkanit 360. Riker ka tërhequr vërejtjen se nëse Prishtina e zyrtare nuk kthehet në negociata pa kusht, atëherë do të rrezikojë të ardhmen e saj europiane dhe jo vetëm. Ai shtoi se nuk po kërkojnë nga Kosova që t'i jap hënën, por të heqë taksën dhe produkteve të Serbisë dhe Bosnjës për një kohë caktuar. Kosova në vizoj ai nuk humb asgjë nëse negocion, por mund të rrezikojë gjithçka nëse nuk ulet në tryezën e negociatave. Gjithashtu e ka ftuar dhe Beogradin, i cili sipas tij ka qenë agresiv në negociata, të angazhohet për të normalizuar marrëdhëniet. Pikrisht për çështjen e taksës në Prishtinë do të vjen dhe një diplomat amerikan i kategorisë rënd. Emisari i dikurshëm në lindjen e mesme David Hale më 9 mars do të takojë liderët kosovar në përpjekje për gjetur një zgjidhje për të vazhduar dialogun. Në hierarkinë e departamentit amerikan të shtetit rënditës shumë lartë. Ai është diplomat i karrierës David Hale, që më 8 dhe 9 mars do vizitoj Kosovën me një mision. Assalamu alaikum. I'm David Hale. Burri që ka qenë ambasador i Washingtonit në Pakistan, Liban, Jordani, si dhe emisar i veçantë për lindjen e mesme, në fund të kësaj jave në Prishtinë zbarkon me disa këshilla e kërkesa amerikane për kosovarët. David Hale, që pritet të takoj udhëheqës kryesor të shtetit, do t'ju kërkoj gjetjen e një pajtimi që të pezullohet tarifa 100% ndaj mallrave të Serbisë e Bosnjës. Pastaj në agjendë janë bisedimet për mundësitë e modalitetet e arritjes së marrëveshjes finale me Serbinë që për amerikanët ka një rëndësi të veçantë. Vizita ti vjen vetëm një javë pasi që këtu me mision diplomatik për 2 ditë javën që shkoj, qëndruan dy zyrtarë të lartë të Këshillit Kombëtar të Sigurisë Amerikane.
Bëhet fjalë për John Erath dhe Brad Berkley. Këto vizita padyshim që janë edhe alarmi fundit për institucionet e Kosovës që të reagojnë, do të thotë, në përputhje me këshillat dhe sugjerimet amerikane. Në të kundërtën, pastaj do të shohim edhe pasoja mbas edhe më të ngjeshura dhe më përmbajtësore në raport me politikën amerikane rreth Kosovës. Drejtori në Institutin Ridea thot se me dërgimin e diplomatëve me mision në Kosovë, Amerika do të tregoj se është aleatë dhe kërkesat e tyre duhet të materializohen. SBA do të thotë dëshirojnë që raporti Kosovë-SBA të jetë siç ka qenë deri më tani, raport strategjik. Ardhjën e David Hale e ka konfirmuar dhe ambasada amerikane në Prishtinë. Presidenti Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se Beogradi dhe Prishtina duhet të vinë me një kompromis, sepse nuk mund të pritet nga Serbia të një Kosovën e të mos marrë asgjë në këmbim. Në një intervistë për agjencinë e lajmeve ANSA, tha se çështja e ndryshimit kufive është temë diskutueshme, pasi që nuk i njohin të gjithë si kufi të njëjtë, në varësi të faktit nëse ata e njohin pavarësinë e Kosovës apo jo. Vučić akuzoi liderët e Kosovës për që përdit mashtrojnë qytetarët e tyre me premtime jo realiste se Prishtina do të marrë shumë dhe Beogradi asgjë. Ndërkësh detyra e tij është të shpjegojë serbëve rëndësinë e kompromisit me Prishtinën, e cila nuk përfaqëson një humbje por një fitore për të ardhmen e Serbisë. Ai ka mohuar se ka pasur një takim me Hashim Thaçin për biseduar për çështjen e kompromisit. Vučić përsëriti se Beogradi nuk do të vazhdojë dialogun me Prishtinën nëse autoritetet e Kosovës nuk do të heqin taksën 100% të importit mallra nga Serbia dhe Bosnia Hercegovina. Nuk o kryeministri Ramush Haradinaj po insiston se taksa nuk do të hiqet pa e njohur Serbia shtetësinë e Kosovës. Sa i foli edhe për raportet me SBA-n. Përshëndetja në mes tyre nuk rion për shtypjen se Lutfi Haziri dhe Ramush Haradinaj nuk pajtohen në mes veti për disa tema të rëndësishme. Kryetari Gjilanit është për pezullimin e taksës dhe shkëmbimin e territoreve me Serbinë, që kundështohet është për nga shefi i qeverisë. Dihet gjendja me taksën është e vendosur, vazhdan, mbetet. Edhe pse ky qendrim disi edhe lëkundi raportet me SBA-t, Haradinaj thotë se e dini laçin për të dalë nga kjo gjendje. Po mënyra mos më prish marrëdhëniet me Amerikën edhe mënyra më i forcuar më shumë edhe shpeshaj edhe me i ndresh marrëdhëniet edhe me Serbinë është me u arrit njohja reciproke. Bile për raportet Washington-Prishtin, Haradinaj edhe njëherë tha se ka dyshime se ambasadoria kosovare atje nuk po paraqet si duhet qëndrimin e leadershipit vendor. Atër gjithë e kemi një bazë përgjësis, pa përshirë ambasadoria. E për qëndrimin e ti për punin e kufeve, Niko Qiri i takimit Lutfi Haziri, tha se të gjithë janë e djeni, andaj së du takuan për të folur për problemet e qytetit. Por pavarësisht dallimeve në qëndrime, Haziri u mundua të gjejë një mes. Por qëndrimin e LDK-n, ndaj cilët unë jam lojal ju e dini. Kosova 17 shkurti 2008, kufite e saja, në sovranitetin dhe kushtetut, në këto rrethana, në raport me dialogun, mbetet paprekshme. E kur këtë e kemë përfundoj, Haradinaj vizitoj edhe bizneset vendore të kësajane, e të cilat e njoftuan për rritin e punës e punësimit që nga vendosja e taksis për madrat serbe e boshnjake. Kundër ndryshimit kufive të Kosovës doli edhe kryeparlamentari Kadri Veseli, ai shtoi se të gjitha qeverit mund të shkojnë para largimit të Bonstillit. Nuk bar tirsje kobore si kur Isa Bulletini në Londër, mirë po edhe pse i veshur me petkun e politikanit. Kadri Veseli është i gatshëm të bëj namin për të ruajtur kufijtë e Kosovës. Pes diçka kisha pas që e vegon e lanë studentë dhe herë për çka, për ka përcim. Pa ndërët shumë. Studentëve të Universitetit Isa Bulletini në Mitrovicë, kryeparlamentari u tha se të gjithë duhet respektuar kushtetutën e ligjet. As mi jep, as mi shit, as mi ble, po as mi mbrojt vetë. Ne mas shuti, mund të mbrojt Mitrovicën e Kosovën kër jem pashku. Qytetari kuvendit nuk e dëshiron ftohjen e raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, teksa shtoi se për të mbetur Bonstillin në Kosovë mund të bëj edhe diçka më shumë. O, të na qeverit munën me ec, për atë punë për si shkon Bonstilli. Sa për atë punë, çdo qeveri ec, para se me ec Amerikan. Në këtë organizim ku morën pjesë edhe antarë tjerë të PDK-s, u nënshkrua marrëveshja për ndërtimin e qendrës së inovacionit dhe ndërmarrësisë, që do t'i përkrah studentët për të hapur biznese të reja. Me Veselin dhe partinë e tij e përjashtoi mundësinë e koalicionit kryetar i LDK-s Isa Mustafa, ndonse edhe ai e kundërshton idenë ndryshimit kufive të Kosovës.
Pas takimit që kishte me zyrtarët e lartë amerikanë në zyren e tij të mërkurën që shkoi, presidenti Hashim tha që ja kishte mësyer shtëpisë e Isa Mustafës. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës thotë se tha që i shkoi në Konaki shqetësuar. Zoti tha që nuk ka kërkuar diçka të veçantë. Mo ju garantoj, ai kur ka thirrë me ardhmë, thotë ka thonë se unë e kom e shoh nevojshme, domosdoshme që të njoftoj lidhur me bisedën që kom pas me përfaqësues të zyrtarëve të lartë amerikan, edhe jam shumë i shqetësuar me atë se çfarë ata po thonë. Isa Mustafa këtu rrëzoi çdo skenar që e bën Lidhjen Demokratike pjesë të qeverisës aktuale që sipas tij e ka futur veten në udhëpadalje. Sepse unë prapo ju them që kur s'kemi pas kërkesë eksplicite, mund t'ju them se kemi pas pyetje sugjestive. Por a do e voton te Lidhja Demokratike një mocion mosbesimi ndaj qeverisë Ramush Haradinajt në rast se hisedarja e madhe e koalicionit PDK ja kërkon një diçka të tillë? PDK-ja, prandaj PDK-ja do të mos pari merxhu vet veten, mandej merxhu mërzu qeverinë e Zotit Haradinaj. A për mërzu për dëkën në çdo rast jemi gati. Pasaj ju rikthy akuzave të rënda ndaj presidentit dhe kryeministrit që nuk pajtohen rreth kërkesës amerikane e evropiane për pezullimin e tarifës e rinisjen e dialogut me Serbinë. Njëri sillet thua se Kosova është pronë e tij dhe në njëjse shprehet se unë do ta bëj këtë. Pas mbledhjes së kryesisë partiake, Isa Mustafa sqaroi se LDK-s ka asnjë votë në kuvend për ndryrimin e kushtetutës dhe miratimin e një marrëveshje që ia ndron Kosovës kufit. Sipas tij, kryeministri aktual duhet të marrë rolin e kryenegociatorit në bisedimet të Brukselit dhe të mos luajë rolin e viktimës. Komisioni parlamentar për drejtët njeriu dhe peticione nuk i ka diskutuar sot në shkrimet e mbi 16.000 mitrovicasve që po kërkojnë bashkimin e qytetit. Arsyet i mësojmë në vijem. Është i vetmi në Komisionin për të drejtat e njeriut dhe peticione që i ka në nënshkrimet e mbi 16.000 mitrovicasve për bashkimin e Mitrovicës. Derisa kolegët e Shemsi Syles në këtë trup parlamentar po thonë se nuk e posedojnë këtë dokumentacion, deputeti i vetëvendosjes po pretendon të kundërtën. Tash e mora informatën që gjitha grupe ju kërë. Sqarim rreth kësaj çështje dha dhe vetë kryetaria e këtij organi Duda Balje, e cila theksoi se nuk e ka në rendite kërkesën e Mitrovicasve të Jugut. Na jemi komision për peticion, pa kërë peticion nuk ka artë neve. Kurse të Uta Agjiu e AK-s po thotë se po bëhet loj politike me këto çështje. Nuk po i kryjmë detyrat se cili ashtu si duhet, po po tentojmë ta bëjmë dyherë politike e për mu dyherë dhemshme. Dikush tjetër shtoi se si komision nuk kanë vendimarrje në këtë temë. Ne nuk kemi me një farë forme kompetencë të marrim vendime brenda komisionit. Por të pajtimit janë të gjithë se peticioni për bashkimin e Mitrovicës është dashur që fillimisht të sillet për shqyrtim në këtë komision. Këta po ashtu dakorduan që javën e ardhme të thirret për raportim ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale Skënder Qica lidhur me gjendjen e punëtorëve në sektorin privat. Ndërkaq kritika të ashpra për mospunë hodhen drejt Komisionit Qeveritar për verifikimin e të dhunuarve gjatë luftës në Kosovë. E për krahje nuk i dhanë kërkesës organizatës Avonet që rasti vajzës nga Drenasi të kaloj në gjykatën e Ferizajt, me që si pas deputetve kalimi lëndës nga një gjykatë në tjetërën do të ishte ndërhyrje në drejtësi. Në Tuz të Malit Zi, pati fest pas fitores së shqiptarëve në zgjedhjet lokale në këtë komunë, aty nuk mungoi flamuri kuqezi, kënga shqipe. Shqiptarët gëzuan fort të dielën në Tuz. Përfaqësuesit e tyre politik fituan garën e parë për të udhëhequr këtë komunë në Mal të Zi. Për të ikur ndonjë problemi, përkrasit e koalicionit të partive shqiptare, kremtën e organizuan në një lokal. Derisa simpatizantët po festonin, politikanët po merrnin raportet nga vendvotimet që u mbyllën në orën 20. Dy orë me vonë, konfirmimin për fitore e solli Barci listës së koalicionit Forumi Shqiptar Nik Gjeloshaj. Urime fitore! Këmë quë mesajin kresh shqiptarisë! Se malësi i fiton shqiptaret! Për dikë kjo ishte më shumë se një fitore elektorale. Shqiptaret kur bëhen bash, vetëm korin sukses, vetëm korin fitore. E me qasje vëllazërore, për t'i përkrahur shqiptaret, erdhi edhe një politikan nga New Yorku, i cili theksoi katër gëzime të jetës së tij. E para, erëmja komunizmin në Shqipni. E dyta,
Kosova shtet përmbarur. E treta, Nana Terezo bo shejt. E katra, që komuna Tuzit, Bitar, për Shqiptar, për Shqiptar. Për deputetin e vetëm shqiptar në parlamentin e Malit të Zi, fitoria në Tuz sjell edhe obligime. Duhem të dëshmoj në punën e ardhshme që Malësia, Tuzi, ka me qenë një komunë e zhvilluar, komunë demokratike. Por fitoria i dedikohet enkas dikujt. Ku ja kushtojmë fitoren? Diasporës! E ata që me zërin dhe këngët e tyre, më së shumë të i ftuan diasporën që të mos e harrojnë vendlindjen, ja kresën këngës. Shumicën e fituan, por jo mjaftueshëm sa për qeverisur me komunin e Tuzit, partive shqiptare u duhet edhe një mandat të cilin mund të kenë vetëm me një koalicion pas zgjedhjeve. Në rast se kjo nuk arrihet brenda dy javëve, shkohet përsëri në zgjedhje. U bën bashk e fituan si kur më parë, por janë ende një hap larg arritjes së qëllimit. Partitë shqiptare, edhe pse morën shumicën në zgjedhjet lokale në komunën më të re në Malë të Zi, Tuzin, e cila është e banuar kryesisht me këtë komunitet, nuk mund të udhëheqin atë pa një koalicion pas zgjedhor. Dita hën këtu në Tuz ka nisur si zakonisht e qetë, anëse një ditë më parë këtu u mbajtën zgjedhjet, siç u quajtën historike. E sipas rezultateve nga komisioni zgjedhor, të cilat i kemi këtë mëngjes, aty ka ndalur fitues koalicioni i partive shqiptare me 16 mandate, por këtyre për të qeverisur komunën u duhet edhe një mandat shtesë. Andaj, sipas forumit shqiptar, na është thënë se duhen edhe 2 javë kohë për të bërë koalicionin. Në rast se nuk arrihet ky koalicion, do të përsëriten zgjedhjet. Se aktualisht janë këto rezultate, e tha për Klan Kosovën përmes telefonit edhe kryetari i komisionit lokal zgjedhor, Shtjefen Ujkaj. Ndërsa fitoren u a konfirmoi shqiptarve edhe një kundërshtar politik në këto zgjedhje. Nuk din mirë me fol shqip. Ne kemi pranuar që shqiptarët janë fitues të zgjedhjeve. Edhe partia juaj Bosnjake është e kënaqur me rezultatin, pasi jemi rritur për 30% dhe kemi fituar 4 mandate. E sa i përket koalicionit, për këtë vendosin organet e partisë. Derisa pretendenti për kryetar të komunës së Tuzit, Nik Gjeloshaj, përmes telefonit ka bërë me dije se mbetet të vendoset në ditët në vazhdim, por që parafrime kanë me demokratët, të cilët kanë siguruar një ulse me kandidatin e tyre shqiptar. Por më shumë se me partnerin e koalicionit, votuesit shqiptar janë të shqetësuar me diçka tjetër. Nuk kena atmosferë se janë të munduat të manipulojnë votat, se nuk duan të prenojnë humjen partijën e pushtet. Derisa komunitetet që janë më të pakta në numër në këtë komunë, jo shumë të entuziazmuar, kërkojnë që kushdo që vjen në pushtet të punoj për qytetarët, edhe pse kanë dyshim se do të ketë ndryshime. Kur gjë nuk rish, kur gjë, asë. Ma shumë, ma pak. Ndryshe si pas rezultateve preliminare në këto zgjedhje në të cilat votuan 7.813 votues, nga rrëdhë 12.000 sa kishin drejt vote, nga 32 ulse sa ka kuvendi komunali Tuzit, forumi shqiptar ka fituar 16 mandate, partia kryeministrit të Malit të Zi Milo Gjokanovic 10, Boshnjakët 4, nga 1 socialdemokratët dhe demokratët që janë parti multietnike, kurse pa ulse ka mbetur PSP. Fes do të ketë nga marta dhe në prekaz, kur edhe nisë epopeja e UÇK-së, por edhe këtë vit të përjetori i saj zë kompleksin memorial të jasharajve në gjendje jo të mirë. Vizitor pati pak, dhe ata ishin kryesisht të huaj. Me gjitha të, ata që të hënën e vizituan kompleksin memorial Adem Jashari, mësuan diçka nga historia e Kosovës. Është hera e parë që dëgjoj për historinë e kësaj shtëpie. Së kam ditur që ngjarja ka qenë lidhur aq shumë për një person, është shumë emocionuese. Por për këtë objekt, prej kohësh janë ngritur shqetësime. 21 vjetori popesë ushtrisë lirimtare të Kosovës e ka gjetur kompleksin memorial Adem Jashari në një gjendje jo të mirë. Ani pse këto kulla kanë shumë nevojë, këtu ende nuk ka filluar projekti për restaurimin dhe konservimin e tyre. Të kënaqur me gjendje nuk janë as komuna as Skënderajt. Duhet intervenim sa më shpejt që të bëhet restaurimi dhe konservimi i tyre me një projekt tashmë shtetëror me një garë sigurisht ndërkombëtare për të pasur një kompani që është në gjendje të kryjë të gjitha investimet.
por si zakonisht 5, 6 e 7 marsi do të veqohet me aktivitete shtetërore që mbahen në patronatin e kryeministrit Ramush Haradinaj. Këtë përvjetor ishte planifikuar që ushtria të parakalojnë në prekaz, mirë po plani ka ndryshuar. Ushtarët do të parakalojnë në kazermën Adem Jashari në Prishtinë të martën nga ora 11. Me datën 6, Akademisë Lemne në për të gjithë homazhet faktikisht të varrezat e dëshmorëve në prekaz, e sonë Lemne nga të gjitha komandet komunale në për komunat të Republikës të Kosovës, sonë Lemne nga komandet e Republikës të Kosovës. Dita e fundit do të përmbyllet me aktivitetin tashmë tradicional të ndezjes e flakadanve në prekaz dhe me koncertin artistik në sheshin e qytetit. Antarët e Komisionit për Integrim dhe Kolekte të tyre deputet nesër do të mbledhen në një seancë e zakonshme të parlamentit, e cila është caktuar në takimin e fundit të kryesisë së kuvendit. Pika vetë me rëndë ditës është debat parlamentar lidhur me vendimet e qeverisë për ndarjen e mjeteve financiare nga shpenzimet e paparashikuara. Kërkesën për këtë debat e ka bërë partia opozitare Vendosje, ndërsa seanca fillon në orën 10. Antari i bordit të drejtorëve në Telekomin e Kosovës Osmani Jupi sot ka ofruar dorëheqjen e parevokueshme nga kjo pozitë. Dorëheqja e tij vjen pas raportimit në media se në qershonin e vitit kaluar kishte punësuar 4 antar të familjes në Telekom. Në letrën e largimit ka thënë se në cilësinë antarit të bordit nuk ka pas asnjë kompetencë dhe asnjë ndikim në punësim dhe së dyti se punësimi i njerëzve të afërt sipas është bërë sipas procedurave të Telekomit. Burimet zyrtare të Klan Kosovës kanë konfirmuar dorëheqjen dhe kanë bërë ditur se vendimi është ndërmarrë për arsye morale. Dënimi prej 3 vjetë e 6 muaj, burgim për 20 vjeçarin që la të vdekura 2 vajza 3 pasi goditi me makinë në rrugën B në Prishtinë, po konsiderohet skandaloz nga familjarët e viktimave. Pas kësaj ata thonë se as nuk u njoftuan fare për seancën gjyqësore ndaj të dënuarit. Ka 6 muaj që jetojnë me dhimbjen e humbjes së vajzës së tyre. Edhe mbi ajo shtua edhe më shumë familjes Abdullahu të hënën nga një vendim i gjykatës themelore të Prishtinës. Ky institucion e dënoi me 3 vite e gjysëm burgim Luftrim Musajn, personi që në një aksident trafiku në rrugën B me 22 tetor 2018 i mori jetën Lindita Abdullahut dhe Florieta Rugovës. Ky vendim s'është i drejtë. Na realisht jemi shkil, sot nuk ka op edhe një plagë. Na sot motrën e kemi vërrus për dytën herë, edhe realisht ja kemi lënë drejtësisë. Kemi pritë që drejtësia me thonë fjallën e fundit. Asnjëra nga familjet e viktimave nuk ishte e njoftuar për seancën e të hënës. Familja Abdullahu u njoftua nga prokurori i rastit Ali Hajdini, lidhur me seancën dhe shkuan. Petrit Abdullahu po e cilëson si të parregullt vendimin e gjyqtares Anita Krasniqi Prenaj. Ka fillu seancën në gjysmën seancës, veç jemi hi edhe fjallën e fundit e ka pas avokati mbrojtës, mas ne ka fillu një pauzë. Prej gjysorës për gjykatës për me shpall akt gjykimin. Kemi shku poshtë për me pi një kafe me prokurorin, mas 20 minutave ka njoftu prokurorin që akt gjykimeve që shpall. Dhe më tonë akt gjykimin prokurori ka marrë në derë, në ku konë prezent gjatë shpallis të akt gjykimit, pakten se onë që është majtë jonë kushtet mira, është majtë zyre të gjykatës, nuk është majtë salë gjykuse. Vëllau i viktimës po i friksohet shtimit të dhëmbjes për humbjen e motrës, pasi personi që i mori jetën u lirua nga burgu, deri të hyjë në fuqin vendimi i gjykatës. Kjo për neve është një plagë shumë e thellë, me pa ata që sot mundet mos i lirësh të rrugëve ai, çka më bën na si familjar tash. Derisa gjykata themelore në një komunikat të dërguar për media ka bërë të ditur se Luftrim Musaj është dënuar për veprën penale rrezikimi trafikut. Ati në dënimin e shqiptuar do t'i llogaritet koha e kaluar në paraburgim nga data 22 tetor të vitit të kaluar dhe i njëjti lirohet të mbrohet në liri nga data 4 mars 2019. Familja Abdullahu ka bërë të ditur se për këtë vendim do të bëjë ankesë në gjykatën e apelit, derisa nëse kërkesa e tyre nuk përfillet, do të organizojnë edhe protesta. Ndërkohë të miturit e dënuar në qendrën korrektuese në Lipjan duke përdorë një mënyrë interesante të komunikimit me familjarët e tyre, ata po bëjnë nëpërmjet rrjetit social dhe me video, Skype-it. U nis që të shoh familjarët e tij. Por ky i miturit, i cili ndodhet brenda qendrës edukuese korrektuese në Lipjan, do t'i shoh ata nëpërmjet kompjuterit. Që nga 25 shkurti, ky dhe të burgosurit e tjerë të kësaj qendre do të mund të komunikojnë me të afërmit e tyre nëpërmjet rrjetit social Skype.
Qështë janë nga shpia, a janë mirë, shë po bënë? Me thonë mirë, pa shasët e mirë. Kjo metodë po thonë se u a ka lehtësuar qëndrimin larkë familjes. Komunikimi me Skype në ndimon për më qmollë me familje, dhe në ndimon për shambull me ditë ma shumë gjëna për mua, dhe di për shambull olonë ma shumë rratë familjes, dhe më shohen ma shpesh. Kështu mendon edhe drejtori qendrës korrektuese edukuese Arif Beqa. Kjo është për herë pas zbatuar edhe me pamjet, me ndëgjimin, me bisedat, komunikimin drejt për drejt, sidomos për fëmijët që kanë kontakt më ma pak me familjen, ndoshta për shkak të rrugtimit të familjes edhe për mos me bën shpenzimi ose për shembull është problemi me skipe jashtë që njerëzit kanë familjar jashtë nuk mund marrë më po me ta. Por edhe ky lloj komunikimi i ka rregullat e veta për t'u realizuar. Fillim me kam bërë kërkesat, që janë kërkesa shambull me tregu se me kam është duke bisedu, i cek e-mailat e familjarëve, edhe me ka, është e caktune në herë njaft, nga gjysore, për hera tjera komunikimit dhe më thonë bëhet edhe për rastet ndryshme shambull ditë lindje. E biseda e njohur si online për pjesëtarët e burgut të hapur në Lipjan dhe në atë të Smrekonicës është një projekt testues i cili do të zgjasë 6 muaj. Më pas, nëse rezultoni suksesshëm, ai do të aplikohet edhe në të gjitha burgjet e tjera të Kosovës. Nga sot u shtrejnëtuan çmimet e qimento, se ka gjasë që të ketë rritje edhe tek armatura dhe produkte tjera ndërtimore. Qimento janë nga hëna në Kosovë u shqit me qmim më të lartë. E arsyen për këtë, pak tregtare din. Me gjitha të, ata që shesin këtë landë, thonë se ngritja qmimit nga 1 euro për 50 kg, do të ndikoj drejt për drejt në ekonomin e qytetarëve. Cementi është si landë e parë për prodhimin e betonit, normalisht ngritet edhe kosta për ndërtimin e në shtëpisë. Edhe për klienta ka problem që derisa ka problem me shitjen. Arsyet për këtë i dinë në autoritetin kosovar të konkurencës, edhe pse nuk dhanë më shumë detaje. Kemi pas që këto diktimin e shmimit janë duke e bërë dy ndërmarje të mdhaja të cilat më bajnë pozitë dominuse. Dhe inspektor të tusë të autoritetit i kanë vënë kontaktit me ta dhe nga e hënja do më thonë nga sëdë, kanë dalë në teren me po se që ashtu duke ndodhë me këtë rritje të shmimit. Pos qimentos shtrejtim, si pas rektorit veprim shala do të ketë edhe në produkte tjera. Po flitet që tash edhe armaturën do të rritet hekuri, kështu që këto dyjat janë kryesorë për ndërtimin e shtëpisë, mjafto më ngritë këto. Diçka të tillë u premtua se nuk do ta lejoj AKK-ja. Mas gjitha procedurave mund të sankcionoj deri në 10% të qarkullimit vjetor të ndërmarrjes. Ndryshe, AKK-ja është duke u lumtuar për keq përdorime të ngjashme edhe për produktet e tjera në Kosovë. Përveç çmimeve të larta, ndërtuesit telashe kanë edhe me pranimin teknik të banesave, por drejtori i ri inspeksionit në Prishtinë Adonis Tahiri u zëtua se do të punoj që ta përmirësoj gjendjen. Kablot e rrymës janë krejt në sipërfaqe. E korridoret e kësaj ndërtese në lagjen Mati në Prishtinë janë të demoluara e të rrezikshme për banim. Por, pavarësisht kësaj gjendje, në këto objekt ka nisë jetën rreth 20 familje. Kompania Global Construction, që e kishte marrë përsi për të ndërtoj këtë banes, i la në gjys punimet, anise pronari që një si arab, Ali Sulejmani, u amori parat vlerëzve. Ai iku nga vendi dhe gjithë punën e ndërtimit ja la Barhas i Mavollit, pronarit të tokës, i cili arsyeton Sulejmanin se falimentoi për shkak të inspeksionit të komunës. Një katër dhuë, a i kishë mujtë me ndërtuë, po u stagnuë. 18.000 evre ju ka duhë me zonë për me hjek bërdogën në altë. Objekte pa pranim teknik janë pëthuaj se të gjitha ndërtimet e reja në Prishtinë. Si pas kryetarit të shoqatës së ndërtimtarve, komuna certifikatën e përdorimit ja ka dhënë vetëm një objekti në kryeqytet. Të e marë për bazë numrin e metrave katrorë që janë shumë për 7 vjetë e fundit që është dikon rrëth 3 milion, momentalisht me informata që ne i kemi, vetëm një objekt prej rrëth 12.000 metrë katrorë ka certifikat përdorimit.
Megjithatë, Hoxhës dhe të gjithë ndërtimtarëve të tjerë u premtoi drejtori i ri inspeksionit Adonis Tahiri se do të përfundojë procesi i inspektimit final për të marrë pëlqimin teknik të ndërtimit. Ne për së cilin rast veç e veç do të përpilojmë raportin e inspektimit final dhe atë raport tutje bartin në drejtorinë e urbanizmit në mënyrë që ata të vazhdojnë me procedurat e tjera. Në këtë takim që u tha se ishte më shumë njoftues, Tahiri u kërkoi ndërtimtarve të jenë të kujdesshëm në masat e sigurisë nëpër vend punishte. Sonte ndoqët. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e kanë përjashtuar si plan korrigjimin e kufive Kosovë-Serbi, ndërkohë në fund të javës një zyrtar i lartë amerikan do t'ju kërkojë kosovarëve pezullimin e taksës. Të gjithë ata që po vojnë dënimin në qendrën korrektuese në Lipjan dhe Smrekonicë është lejuar që të komunikojnë me të afërmit e tyre nëpërmjet rrjetit social Skype. Ky projekt është testues i cili do të zgjasë 6 muaj. Pas pak ju pret minuta e fundit dhe më pas në orën 21 ju pret zona B, ndërsa për më shumë keni portalin klankosova.tv si dhe në gjenë në përjetët sociale. Miropashëm dhe shikim këndshme programet në vijim.